duhet të falëroj për zëmërsisht Zotin Bardhi dhe të gjitha ata të cilët mendoj se në një moment shumë transition të jetës politike u angazhuan për thirrjen dhe mbajtjen e këtij takimi të shumë pritur nga populli i përçmuar opozitar. Tu falenderoj të gjithë ju që jeni sot këtu dhe shpret bindjen se në kushtet në të cilat ndodhet Shqipëria, misioni e opozitës shqiptare është më i vështirë që ajo ka patur në 32 vite, por njëkohësisht është më vendimtari. Ne ulemi këtu me mandat deputeti dhe jemi kaq dhe të tjerë që janë këtu, por në fund të fundit nuk do të harrojmë kurrë se ne apo zgjedh mandatet tona janë marrë në një teren në të cilin qeveria ka diktuar me të gjitha mënyrat vullnetin e qytetarëve shqiptar. Ka krijuar një relacion fatal në të cilin krimi shtrohet në vot dhe vota shtrohet në krim. Ky relacion është shtruar në faktor pothuajse përcaktues të spastrimit etnik të Shqipërisë sa kur në njëherë në historinë e saj. Nga ky rreth vicios nuk ka asnjë formë, asnjë mekanizëm tjetër dalje përveç se përgjegjësive të opozitës. Se në rast se e shef dhe analizon këtë rreth vicios, pa diskutim që ka vend për fatalitet. Por opozita nuk është ajo që mund të pranoj kur të bjejnë fatalitet, është ajo që ka detyrën, ka misionin ligjor dhe moral të japë zgjidhje, të krijoj shpresën, të ngjall shpresën. Dhe unë mendoj se ky takim ynë sot është mesazhi më i duhur që ne u dërgojmë mbi 600.000 qytetarëve që në kushtet më të pabarabarta, më të pabarabarta në 32 vite, qëndruan si idealist dhe votuan opozitën në fazën elektorale të 14 majit. Nuk është se është një mision i lehtë, është një mision shumë i vështirë. Është një mision i vështirë sepse Edi Rama ka krijuar mekanizmat kriminale të graditjes mandateve. Dhe është bindjen time më të thellë se vetëm një protest, vetëm proteste qëndrueshme popullore mund t'i jap vendin atij. Por kjo nuk mund të jetë armë vetëm e opozitës. Opozita në vlerësimin tim ka dhe duhet të shfrytëzojë çdo hapësirë. Në radhë parë në parlament,
radhë parë në parlament, i cili drejtohet në mënyrën më jo, është mënyra më staliniste që është drejtuar në 32 vite. Por megjithatë ne duhet bëjmë gjithçka për një bashkërendim dhe për të shfrytzuar çdo hapësirë për të nxjerrë në shesh të vërtetën e këtij regjimi. Zonja dhe zotëri deputet, para një muaj është arrestuar Plum Gjoka. Unë ju garantoj ju se shumë fishi ti është Edi Rama. Me të gjitha lidhjet me të gjithë dokumentat. Dhe jo vetëm se po ipte atë licencën për 5 yje për të marrë kazinon, po dhe për një seri arsyesh të tjera. E them këtë për ta ditur qytetarët se me çfarë përballet ai dhe përfaqësuesit e tij. Por përsëri, aktiviteti eficient i yni si deputet të opozitës ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Një komision parlamentar hetimor u krijuar për djegësat, shënoi një kthesh. Nuk mund ta mohojmë. Duhet të pranojmë që shënoi një kthesh, sepse është e zakonshme të thuhet që këto komisionet nuk kanë sjellë gjë. Jo, s'është ashtu. Ai komision, po flas për atë, edhe të tjera mund, po ai shënoi një kthesh në qendrimin tërësor ndaj vjedhjes më të madhe të realizuar. Sigurisht Edi Rama po i mbron balost kryesor, por ama ata tani janë të zhveshur para shqiptarëve. Nuk është më pak nuk janë më pak aferat e shëndetësisë që kanë kushtuar mira jetë. Nuk është më pak konflikti interesit, i cili është janë të ndërtuar pal-pal. Ministra je burit tendrin, Edi Rama, Akrabas e kështu me radhë. Pra, ne kemi një rol shumë të madhë. Ne kemi një rol shumë të madhë, gjithashtu, mendoj, në një legislacion tërësor të ri për luftën kundër vjedhjeve qeveritare dhe korrupsionit. Kombet që janë në vështërsi përdorin ligjet veçanta, ligje të forta, e kam fjalën, në mënyrë që të dominojnë një fenomen që po e rënon dhe po e shkatron atë. Kemi reformën për zgjedhjet. A ju, si të dini, është i aftë të bëjë çdo gjë për të përcaktuar kuadrin zgjedhor, po besoj se përcaktimin më të vërtet të jetës tij e bëri kur tha kodi zgjedhor është i kinezri. Megjithatë, ne do bëjmë gjithçka që vendi të ketë një kod zgjedhor që t'i jap zgjedhjet më të drejta të mundshme për qytetarët shqiptar. Unë nuk duhet të zgjatem më shumë, por edhe një herë shpreh vlerësimin tim, ftoj ju sipas kohës lirë që keni nesër në një paraqitje që ne i bëjmë raportit për fazën elektorale të 14 majit, është bërë një punë, mendoj unë, shumë e çmuar, asgjë s'ka që ne nuk dimë, por ka një gjë, që ne faktojmë dhe dokumentojmë, se Edi Rama, ose ngrihemi, kundër atij koncepti që thotë se ky i vjedh po i fiton zgjedhjet. Jo,
Ky i vjedh zgjedhjet, i vjedh zgjedhjet dhe zgjedhjet e vjedhura nuk janë fituara. Dhe këtu ne duhet dokumentoj, duhet argument, dhe ne besoj se ja kemi dal ati qëllimi me atë raport që paraqitet me çdo me shumë dokumenta. Edhe njëherë, ju falenderoj për organizimin dhe ju garantoj se ne jemi shumë të vendosur, sikundër duhet të zgjerojmë në takimet tjera. Ky është i takim i deputetëve të dalë nga lista e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2021-shit, bashkëndimi me forca tjera politike opozitare si Partia e Lirisë dhe në qofë se dëshojnë shumë të mirëpritur edhe Partia e për integrim unitet e Zotit Idrizi dhe të kemi front të gjerë në mënyrë që eficient të bashkëndojmë për pjekjet ndaj një regjimi që nuk ka asë një ligjë, asë një normë, asë një moral. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Fjallën e ka përpara se të kalojmë në sesion në mbyllur të punës të kësaj mbledhje, fjallën e ka kërkuar edhe Zoti Mediu. Faleminderit.